Është rëndësishme të ketë një parti demokratike e cila nuk varet nga emrat se kush janë. Një parti e cila nuk do duhet tjetë në varësi të emrave individual. Ka që thjeshtë është. Regula, standarte, antarësi, shkrifërimi i partisë. Kjo është çfarë kërkohet sot. Çdo kush ka të drejtë të kandidojë. Në një parti e cila është vërtet demokratike, çdo kush ka të drejtë të kandidojë.